kulturimit e kendi i hurmave, pra që isim hurmat arabe, të cilat janë pjesë e traditës dhe kulturës së Arabisë Saudite. Hurma të ata symbolizon mikpritjen, është një hurme të cilën e konsumoj në jetën e përditshme, të cilën e shoqëroj me kafen. Hurmat arabe variojnë mbi 300 lloje varietete hurme, ndërto kemi sukrin, halasin, ajwa, ndërsa për ajwa si hurm ka ardhur thënit e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, se i cili konsumon 7 hurma në ditë, Zoti i gjithësisë e ruan atë prej magjis dhe janë prej hurma më të mira të cilat profeti sallallahu alaihi wasallam i konsumonte ato herët në mëngjes. Pra Arabia Saudite palmën gjithashtu e kanë pjesë të simbolit të shtetit të tyre. Tregon për ta një kulturë të vjetër, tregon gjithashtu dhe respektin që kanë për mikun kur ata e vizitojnë, i paraqisin nga hurma më të mira, nga më cilësore dhe është një frut të cilën çdo shqiptar e konsumon këtë gjatë muajit të shenjtë Ramazanit. Në fillim e çelin agjërimin me hurmat arabe. Ka ardhur në thënjet e profetit sallallahu alajhi wasallam që prej sunetit të tij është ta çelësh me hurm agjërimin.